Policia e shtetit ka bërë me dije rezultatet e kontrolleve të ushtruara përgjatë një jave në kryeqytet dhe në qytete të tjera për fishek zjarre dhe për lëndë të tjera pirotehnike. Sipas policisë janë kontrolluar 1136 subjekte, dyqane të ndryshme, marketa po dhe supermarkete, si dhe tregje me shumicë. Si rezultat i kontrolleve mësohet se janë sekuestruar 643 kapsulla, si dhe 487 fishek zjarre që dyshohet se janë në përbërje lëndë shpërtyese me rrezikshmërinë për jetën. Gjithashtu janë dërguar materialet për vlerësim në prokurori për 3 subjekte, ku janë gjetur dhe sekuestruar kapsulla. Kontrollet janë përqendruar dhe në verifikimin e plotësimit të masave shtesë të sigurisë, si kamera dhe fikse zjarri. Policia e shtetit bën thirrje të gjitha bizneseve që të mos tregtojnë kapsulla apo lëndë pirotehnike, si dhe të plotësojnë kushtet dhe kriteret për magazinimin dhe tregtimin e lëndëve pirotehnike dhe fishek zjarreve, konform ligjit. Një apel u është bërë edhe prindërve që të mos lejojnë fëmijët të përdorin të tilla mjete shpërthyese, pasi janë rrezik potencial për jetën e tyre dhe të tjerëve, si dhe fton qytetarët për të denoncuar çdo rast të tregtimit të lëndëve të mësipërme në numrin papagesë 112 apo në aplikacionin Komisariati Digital.